Ju përshëndes të gjithëve shikues të ABC News, unë jam Fabela Hoxha, jemi së bashku në hapësirën Shqipëria sot për të parë zhvillimet më kryesore të kësaj dite. Shuhet në moshën 86 vjeçare nobelisti shqiptar Ferit Murad. Ai ka marrë çmimin Nobel në mjekësi në vitin 1986 për pilulën Viagra. Gjatë gjithkohës e ka deklaruar me krenari origjinën e tij shqiptare. Fituesi i çmimit Nobel për mjekësi, Ferit Murad, është ndarë nga jeta në moshën 86 vjeçare. Lajmi është konfirmuar nga spitali në Gostivar, që mban emrin e tij. Gjithmonë krenar me Nobelistin me përardhje shqiptare, Dr. Ferit Murad, thuhet ndër të tjera në njoftim. Mjeku me famë botërore, Nobelist në fiziologji e mjekësi, me origjinë shqiptare, që kurrë nuk e mohoi, përkundrazi e deklaronte me plot krenari në paraqitjet e tij publike. Murad u lind me 14 shtator 1936 në Indiana të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe studiues shqiptaro-amerikan i mjekësisë. Ai njihet më së shumti si krijuesi i pilulës së Viagrës, për të cilën edhe mori nderimin e lartë me çmimin Nobel në vitin 1998. Ai mban titullin doktor honoris causa në Universitetin e Europës Jugbindore dhe në Universitetin e Tiranës. Murad konkuroi me sukses për një bursë rektori në Universitetin DePuy në Greencastle të Indianas, një universitet i vogël dhe i shkëlqyer i arteve liberale me një bursë për shkollim. Ai mori diplomën e tij universitare në kimi nga programi paramedik në vitin 1958. Ai filloi karrierën e tij akademike duke u kushtuar Universitetit të Virginias, ku u bë profesor i asociuar i mjekësisë së brendshme dhe farmakologjisë. Gjithashtu u bë profesor i rregullt në vitin 1975. Shuhen të gjitha vatrat e zjarit në xham të Lushnjës, për shuarjen e flakëve u angazhuan forca zjarfikëse të Lushnjës, Fierit, Divjakës, Roskovecit, Beratit dhe kompanisë Alpetrol, ndërkohë që gjatë gjithnatës në ndihmë të tyre u bashkuan edhe efektivët e batalionit të 3 të këmbësorisë së forcës toksore. Flakët përfshinë si përfaqe të konsiderueshme me ullishte e bimësi, ndërsa u rrezikuan edhe banesa. Policia e Lushnjës ka vënë pranga 58 vjeçarin Ramadan Zoga, pasi dyshohet se duke djegur mbeturina në tokën e tij, flakët ka ndalë jashtë kontrolli duke u përhapur në një sipërfaqe të gjerë. Vjeshta avion të ketë fluks të turistëve të huaj, të cilët vinë në Shqipëri për të shijuar plazhin. Çartrat me turist nga vende të ndryshme të Europës do të vijojnë deri në tetor. Kreu i Unionit Turistik Shqiptar Raman Kasa thekson se pritshmërit janë pozitive edhe për 2024, ndërsa të ardhurat për ekonominë parashikohet të arrijnë deri në 4 miliardë euro. Stina e vjeshtës ka ardhur e artë edhe për turizmi në Shqipëri. Bumi i turistëve vijon edhe gjatë shtatorit e tetorit. Kreu i Unionit Turistik Shqiptar Rahman Kasa deklaron se çarterat vijojnë ndërsa risi për këtë periudhë mbeten turistët italian të cilët vijnë për të shijuar Bregdetin edhe në shtator. Çarteri i fundit largohet në datë 10 tetor. Patjetër që ka çarter dhe jemi me kapacitet të plot për momentin. Mbas datës 15 fillojnë të reduktohen disa, por jo që, domethënë, nuk do të vazhdoj procesi. Ka një rritje të konsiderueshme sepse në qoftë se një kompani, për shembull, vitin e kaluar, domethënë, ka pas 28 fluturime charter, njaft tani ka 34. Edhe 6 shtatorit po njëta, domethënë, situatë. Ne kemi një shohim që kemi një numër shumë të shtuar të qytetarëve italian që po vijnë për pushime. Një tragjedi që po të sjellim plot. Vinë shumë në Vlorë, por vinë shumë edhe në Durrës. Ekonomia shqiptare vlerësohet se do të përfitojë deri në 4 miliardë euro nga turizmi gjatë këtij viti. Ndoshta ne këtë vit mund të arrijm, mund të gjenerojmë, domethënë duke pas parasysh çmimet për arritura të shërbimeve, mund të gjenerojmë ndoshta edhe rreth 4 miliardë euro në ekonomi për gjatë gjithë sezonit, që lashtë Shqipër që është gati e barabartë me vlerën e buxhetit të shtetit. Parashikimet mbeten shumë optimiste edhe për vitin e ardhshëm. Prenotimet paraprake dhe kërkesat nga të huajt tregojnë për një rritje të numrit të turistëve me rreth 40%. Pra një rritje do varion nga 30 deri 40%. Ky numër që është mbi këtë vit kërkon kapacitete. Pra kërkon duke filluar nga akomodimi, pasi këtë vit ne kemi qenë thjesht në vlerat barabarta. Më thanë dhe nuk kishtë më shumë mundësi, fillon do të ketë nevojt madhe
për zgjerimin e infrastrukturës, apo për krijimin e aksave alternative. Statistikat zyrtare tregojnë se përgjatë periudhës janar-korrik në vend, kanë hyrë rreth 5.1 milion turistë të huaj. Edhe në plazhin e Shëngjinit, hotelet janë të rezervuar nga turistë të huaj, të cilët kanë zgjedhur të bëjnë pushimet e tyre në Shqipëri në vjesht. Kjo ndoshta edhe për faktin se temperaturat janë të favorshme, por edhe çmimet janë të ulta. Ne do të lidhim në këtë moment me kolegun Gjergj Figuri. Gjergj, të përshëndes, nuk ka ndarje për Shëngjinin, për Lezhën, ver, vjesht. Vijojnë turistët, vijojnë rezervimet, vijojnë plazhi në Shëngjin. Nga cili vend janë më së shumti turistët e huaj që kanë rezervuar për gjatë muajit shtator? Përshëndetje Fabiola, normalisht Shëngjini mbetet një nga destinacionet kryesore të turizmit, por që në konsiderat ka shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët e Maqedonisë, por nuk mbojnë edhe të huajt. Kryesisht. Nga të dhënat që vinë pikërisht nga agjencitë në Lezhë, por edhe operatorit e ndryshëm turistik, edhe për shtatorin flitet për një fluks të këtyre pushuesve, pavarësisht se ka një rënje të temperaturave, por që duhet kjo e përshtatshme nga disa kategori. Dej në gjysmën e partë të shtatorit, rreth 80% e kapaciteteve hoteliere janë të ezaruara nga prenotime të ndryshme, por edhe në gjysmën e dytë të shtatorit, sipas këtyre të dhënave, shifrat do të mbetet diku te 40-50%, të paktën deri në këto momente, pasi rezervimet vazhdojnë edhe gjatë gjithë periudhës. Kjo në fakt ka disa elemente, pasi për moshën e tretë, periudha shtatorit konsiderohet më favorshme për shkak se temperaturat nuk janë të larta dhe mund të përballojnë figurisht këtë temperaturë që krijohet në këtë periudhë, por ka dhe reduktim të çmimeve. Aktualisht kemi reduktim të çmimeve nga të gjitha operatorët turistik, hotelet kryesisht me 30% e kjo bën që për një kategori njerëzish të zgjedhin figurisht këtë periudhë, por janë edhe pushuesit të cilët në fakt gjatë verës kanë patur punë, pra kanë qenë të ngarkuar me shërbime të ndryshme që janë të mosdoshme të kryen gjatë verës, e pikërisht në fillim të shtatorit dhe gjatë gjithë periudhës së shtatorit gjejnë periudhën e tyre për të bërë pushimet dhe për këtë arsye gjejnë edhe Shëngjinin. Sigurisht ato që nëse shumë kanë qenë të obliguar në punë për kryer në shërbime edhe sepse edhe në Kosovë ardhe emigrantëve kërkon që shumë biznese të operojnë gjatë tre muajve të verës, bën që pikërisht fillimi i shtatorit duke parë edhe motin që do të jetë i favorshëm për të qëndruar në plazh, bën që në këtë periudhë të mos mungojnë pushuesit nga Kosova, por edhe nga Maqedonia e Veriut, por kemi edhe pushues së fundmi le të themi turist nga Turqia, por edhe nga Polonia që kanë filluar që në periudhën e gushtit, por që vazhdojnë edhe gjatë muajit shtator për të qenë prezent në Lezhë, por më së shumti në zonën bregdetare të Shëngjinit, dhe për këtë arsye operatorët vazhdojnë të zhvillojnë ofertat të tyre gjatë kësaj periudhe. Për pjesën e dytë të shtatorit, për gjysmën e dytë të shtatorit, parashikohet një tjetër ujë e këtyre çmimeve që është në fakt edhe një nxitje për të tërhequr të tjerë vizitor, pushues, por edhe turist në zonën bregdetare të Shëngjinit. Të gjithë këto arsye kanë bërë që ky sezon, përveç se ishte një sezon i suksesshëm gjatë verës, të jetë po kaq i mirë krahasuar të paktën me vitin 2022 sa i përket edhe shtatorit, por që kanë nxitur në fakt edhe zhvillimin e turizmit për këto tre muajve të verës. Pra, nuk kemi të bëjmë më vetëm le të themi siç ka qenë në mënyrë tradicionale gjysma e dytë e korrikut dhe gushti me një fluks të lartë, por këto flukse tashmë janë zeruar edhe në kohë duke ndryshuar që nga maji e duke përfunduar deri në tetor. Sigurisht, kjo ndikuar edhe nga moti, pasi nëse kushtet do të jenë të përshtatshme dhe të favorshme, sigurisht që ky sezon mund të
face datët, taj për këtë pjesës e plajit, ndërsa taj për këtë pjesës tjetër, pra si legja zhvillon edhe turizmin kulturor dhe të gastronomis, është, le temi, gjithë mujor, pra nuk ka, le temi, ndryshime shumë drastike, taj për këtë periudhës e verës me pjesën tjetër të vitit, por që mbetet e kënaqshme dhe me prenotimet vazhdueshme dhe me flukset që vazhdojnë në fakt të jenë gjithmonë në rritje. Ndërkohë, Gjergj, ti ke marrë në interviste dhe një pronar të një prej hoteleve aty në Shëngjin. Ndjekim se çfarë ka thënë ai dhe rikthehemi sërish në lidhje për të biseduar. Ky vit i ar përfundimisht ka kanë një vit i art për turizmin këtu tani në Shëngjin. Ka kanë shumë më mirë se vitin e kaluar. Jena shumë gënaqur për vëllezërin ton Kosovës, që kanë zgjell shninin si herë tjera, po kësa e rrallet është shumë më mirë se vitin e kaluar. Edhe shtatori është shumë më mirë se vitin e kaluar. Janë shqiptarët e Kosovës. Kenë edhe në i përqinë një ditë rrugën, po janë pak më pak ata, dhe më thonë që janë trujt. Kurse 95% janë ton të shqiptarëve të Kosovës. Pushuesit janë rajonal, si themi, janë maqedonas, kosovar. Momentalisht unë kam pushues bulgar, që gjithë shtatorin e kanë të rezervuar me këto agjensi bulgare. Prenotimet, këto prenotime që kemi, tani në shtator i kemi bërë që në vitin e kaluar, edhe që kemi këtë lloj klientele të shi. Janë për dy arsye. Një është çmimi dhe e dyta është edhe koha. Vinë mosha e tretë që janë që nuk e duan nxehtin, duan pak edhe freskinë. Gjergj, a janë turistë të cilët rikthehen vit pas viti në Shëngjin apo vin për herë të parë për ta parë dhe për ta vizituar? Pra le të themi ka turist besnik, nëse mund të quajmë të tillë? Në fakt, kur pitet për Shëngjinin, pitet për besnikërinë, që kryesisht e kanë shqiptarët e Kosovës, por edhe shqiptarët e Maqedonisë, që vazhdojnë prej vitesh të jenë, le të themi, numri më i madh i pushuesve në zonën mbretërore të Shëngjinit, por jo vetëm. Edhe agjencitë të ndryshme që tashmë kanë lidhur kontrata me operator turistik në Shëngjin, siç ishte në rastin konkret me pushuesin nga Bullgaria, por nuk mbojnë edhe pushuesit nga Danimarka dhe vendet skandinave që zgjedhin pikërisht këtë periudhë të shtatorit, por edhe fillimin e majit dhe gjysmën e qershorit për pushimet e tyre. Pra ka një rikthim të vazhdueshëm të këtyre pushuesve në zonën mbretërore të Shëngjinit, pra nuk janë vetëm ato që vinë një herë për të parë diçka të re dhe për të larguar, por në fakt në pjesën ndërmuese sigurisht nuk mungojnë edhe ata që kanë zgjedhur një herë të vetme dhe më pas duan të eksplorojnë më shumë, qoftë nga Shqipëria por edhe nga vendet e tjera, por që kryesisht në pjesa ndërmuese ne themi mbi 95% vazhdojnë të jenë pushues besnik, por ajo që është akoma e rëndësishme është fakti që tashmë ka një trend ndryshues sa i përket edhe grup moshave të ndryshme. Nëse më parë Shëngjini konsideroi vetëm një turizëm familjar dhe për një mosh mbi 45 të lartë të punëmi, keni tendencën e të rinjve që për shkak edhe të bizneseve të ndryshme që mundsojnë arktim për të rinj, ka bërë që edhe numri i tyre të jetë relativisht i lartë në këtë sezon veror, dhe kjo ka bërë që tash të ndryshoj edhe mënyra e kategorive të pushuesve që vinë në zonën e Shëngjinit, por edhe agjensitë e huaja turistike kanë filluar të kenë më shumë kontakte me operatorët turistik të Shëngjinit kryesisht, por edhe në Lezhë për të sjellur grupet e tyre të ndryshme, por duke paraqitur konkretisht paketat turistike dhe oferta, çfarë është shumë e rëndësishme, sepse në Lezhë zhvillimi i paketave turistike kryhet më së shumti nga hotelet e mëdha, pra është kjo kategori që mundëson pikërisht ardhin e këtyre turistëve, por që ka nevoj... Ofron paketa të cilat u leverdisin dhe joshin turistët për të zgjedhur Shëngjinin për të kaluar disa ditë. Gjergj Figuri, të falenderoj për raportimin.
Shkojmë në Vlorë, shojmë pak se si është Vjeshta, si si është Tatori atje, a janë hotelet dhe strukturat akomoduese të rezervuar, a ka turistë të cilët do të zgjedhin Vlorën dhe Bregdetin Jonian për të kaluar pushimet e tyre me çmime më të mira, por edhe temperaturat, të cilat janë të favorshme, nuk janë shumë të larta, por janë tepër të përballueshme për të bërë plazh në këto ditë të Vjeshtës. Lidhemi me Eltonikën. Elton. Elton, më trego pak çfarë thon operatorët turistik sa i përket rezervimeve për muajin shtator. A ka rezervime qoftë shqiptar por edhe turistë huaj? Muaj shtator, të paktën sipas operatorëve turistik, është ndryshe nëse mund të themi kështu nga vitet e tjera. Të paktën nga ju çfarë konfirmon edhe vetë operatorët turistik, nëse flasim për 2 apo 3 vjet më parë, duke sigurt ka pat kishte një lloj ndërprerje të sezonit me njerëz apo përfundonte muaj gusht, ky vit duket krejt ndryshe. Edhe shtatori ka rezervime të konsiderueshme në hotele dhe mund të themi që jemi në shifra të konsiderueshme referuar të paktën në vitin të kaluar, pra shifra më të larta krahasuar me vitin e kaluar apo dhe me vitet e shkuara. Megjithatë mund të themi që shtatori ka një turizëm ndryshe nga muajt e verës, kryesisht koriku apo gushti, kur ka edhe më tepër fluksa dhe po them tepër pushues. Shtatori rezervohet kryesisht nga ata të cilët preferojnë temperaturat jo shumë të larta, preferojnë turizëm disi më të qetë, janë ata të cilët janë edhe kam punuar nëse mund të themi gjatë muajve të verës dhe rezervojnë pushimet e tyre tashmë gjatë muajt shtator. Pra kemi nëse mund të themi një turizëm disi edhe militar të paktën si edhe konfirmojnë operatorët turistik, por edhe ata cilët preferojnë paketat turistike që ofrohen nga operatorët turistik. Deri në çfarë muaji ka rezervime Elton? Shtatori është i rezervuar, tashmë është duke u parë flas të paktën për njësitë akomoduese, kryesisht hotelet, jo për shtëpitë me qira siç ka ndodhur gjatë muajit gusht, kjo edhe për shkak të fluksit të lartë që ka qenë gjatë muajit gusht, kur rezervime kishte edhe në ambiente të cilat u ofruan në brendësi të qytetit të Vlorës, por për njësitë akomoduese të cilat janë hotelet për gjatë vijës bregdetare. Ajo çfarë kërkojnë operatorët turistik lidhet me faktin që pse jo sezonit të vijoj edhe për tej muajt shtator, pra edhe në muajin tetor, duke patur në konsiderat faktin edhe duke shpresuar që edhe muaj të jetë edhe moti të jetë sa më i ngrohtë dhe pse jo të ofroj për pushuesit pushime edhe në muajin tetor. Pra, të mos mbetemi vetëm tek sezoni në muajin qershor më pak apo koriku dhe gushti më shumë, por për të vijuar sezonin edhe për tej muajt shtator. Pra, si që thash Fabiola, shtatori ka rezervime të konsiderueshme në njësitë akomoduese në Vlorë, por të shpresohet që ky sezon të vijoj ndoshta edhe për vitet e ardhshme edhe për tej muajt shtator, edhe duke vijuar në tetor edhe pse jo edhe më tej. Elton, le të ndjekim pak një prej operatorëve turistik të cilën ti e ke intervistuar. Ndjekim dhe rikthehemi sërish në lidhje. Shtatori ka qenë gjithmonë, ashtu siç e kemi parë ne, një muaj me turistë më cilësor, do të themi më elitar për sa i përket zgjedhjes së nivelit edhe të shpenzimit, le ta quajmë kështu, edhe të përzgjedhjes së hoteleve dhe të restoranteve. Gjithë pronarët e restoranteve tregojnë vetë që klientët e shtatorit, edhe pse janë më pak, janë në kurje, janë më kualitativ, sepse janë pikërisht ajo pjesa që kam punuar gjatë gjithë sezonit, janë kryesisht biznese të ndryshme ose familje të cilat janë t'impenjuara me punë për gjatë sezonit dhe zgjedhin shtatorin për efekt sepse atëherë është koha e përshtatshme për ta. Megjithatë, mund të kemi një rritje? Vazhdohet rritje? Ne presim një lloj, deri tani po flasim faktikisht, flasim konkretisht, nuk është siç ka ndodhur çdo vit ajo rënja drastike që ka ndodhur në qytetin e Vlorës, por vazhdon në mënyrë të shëndetshme turizmi, jo në atë rënjen ekstreme, si që ka ndodhur, si që ndodhi vjetë, apo par vjetë, apo dhe vitet e mbashme, por ndjet një rënje shumë më e letë dhe ndjeshme, pra ka më shumë turistë, dhe një tani që po flasim që jemi me shtator, dhe gjithashtu nga prenotimet shojmë një rritje të letë, që shpresojmë që të jetë një rritje edhe më e konsiderueshme, mund të këtë pas raste sporadike të abuzimit, po sporadike realisht,
Por e përgjithshme e Vlorës, të themi mas 90% si vjet ka qenë vërtet shumë e mirë, në shërbim, në çmime, në mikpritje ndaj turistëve të huaj, ka pas shumë vlefshmëri të turizmit. Elton, kjo ka qenë një vit ku është regjistruar një vlerësim bum turistik, që ndoshta nuk ka qenë edhe kaq i parashikuar të paktën në këto nivele. Duke qenë se të punësuarit, pra pjesë e stafit në hotele apo në restorante, janë të punësuar sezonal, që do thotë punojnë 3 muaj të verës dhe më pas largohen në qytetet e tyre, janë student gjithashtu që në vjeshtë rikthehen në fakultete, në shkollë. A janë marë masa, ose është vërejtu kjo një munges për muajin shtator në pjesën e stafit dhe të ofrimit të shërbimeve në hotele, në restorante? Ky është një konstatimi drejtë, Fabiola, me gjitha të mund temi që të paktën deri në këto momente, nuk se është gjetur shqetësim nga vetë operator turistik apo ata cilët disponojnë në hotele apo restorante për mungesën e stafit. Normalisht do të ketë një reduktim të stafit krahasuar me muajin gusht, kjo edhe për vetë fluksin e lartë të pushuesve që kishte në hotele apo edhe në restorante. Ajo që siç e tha edhe zoti sot operator turistik në Vlorë, që vrejmë gjatë shtatorit është ai turizmi elitar apo i atyre cilët nuk kanë patur mundësi të frekuentojnë muajt korik apo dhe gusht për shkak të impinjimeve në punë dhe kanë zgjedhur shtatorin. Pra, ka një numër më të ulët krahasuar me muajin gusht, megjithatë vjohet me prenotimet në hotele dhe naturisht që duke parë edhe prenotimet, edhe vetë operator turistik kanë marrë masa përsa i përket stafit në bare, restorante apo dhe hotele. Ajo që dua të theksoj unë lidhet me faktin që vetë operator turistik e konfirmojnë që muaj gusht ishte një nga më të mire të paktën në vitet e fundit në qytetin e Vlorës, ndoshta edhe ata vetë nuk e prisin të bum turistik të paktën në qytetin e Vlorës përsa i përket muajit gusht për numrin e lartë të turistëve të ardhur. Ndërkohë që referuar muajt shtator, duke parë edhe rezervimet, vendin kryesor e zënë kryesisht të huajt dhe jo shtetasit shqiptar. Kjo ndoshta lidhur edhe me faktin se një pjesë e mire e pushuesve shqiptar preferuan muajin korik apo dhe gusht dhe tashmë janë kthyer punëve të tyre të përditshme dhe mund të themi që shtatori është kryesisht me pushues të huaj. Elton, të falenderoj për këtë raportim dhe këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit ju. Ndërkohë ne do të kemi një shkëputje shumë të shkurtër, rikthehemi pas në studio, qëndroni me ABC. Mirë, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, teksa pak më parë në fakt folëm për turizmin, folëm për pushues të cilët vijojnë plazhin ende në muajin shtator, por ka zona në Shqipëri të cilët po përgatiten për muajt e ftohtë të dimrit, sikundër është edhe Korça. Qytetarët atje do duhet të sigurojnë lëndën ndrysore, pasi shumica prej tyre zgjedhin të ngrohen me zjarr, pra zgjedhin të ngrohen me soba, me dru, me oxhag. Dhe për këtë arsye, është shumë e rëndësishme që ata të përpiqen dhe të nisin të zgjedhin dhe të zgjidhin këtë problem. Por ajo që është vënë re edhe këtë vit, këta qytetar, këta banor të Korçës dhe të gjithë rajonit atje, po hasen me një rritje të çmimit të druve. Ne do të flasim në këto momente me kolegun Roland Beqira, i cili në fakt ka biseduar edhe me banor atje, dhe do të shohim se me sa është rritur lënda drusore në Korçë. Roland, të përshëndes. Atëre, me sa është rritur çmimi i druve në Korçë? Më pak të çmimi druve varion të jetë në çmime të stabilizuara, ndryshe nga viti kaluar ku një metro kub dru bliej me 7.000 lekë të reja, në këtë vit është 55.000 lekë të vjetra ose 5.500 lekë. Kjo edhe për arsyen sepse në më fillim të stinës vjeshtës është sasia që ka planifikuar bashkia e Korçës për tregun e druve të zjarrit. Dhe kjo nga ana e bashkisë mbulohet vetëm 20% e nevojave për dru zjarri në rajonin e Korçës. Dhe pastaj gjithë pjesa tjetër i nënshtrohet tregut të lirë nga bashkitë tjera, siç është kryesisht ajo e Kolonjës, por më tepër nga bashkia e Librazhnit. Dhe këtu kemi vënë re pastaj atë rritjen e çmimit druve kur ato kalojnë në tregun e lirë. Dhe
Dihet që Korça është një rajon i thotë, në Korçë që prej sot zëvon ajo shpreha që iku vapa me gushtin, sot gjithë njerëzit i kanë hequr rrobat e verës dhe kanë filluar të veshin gradualisht rrobat e vjeshtës. Kështu që këtu nevoja për ngroje lind më një herë dhe për këtë arsye çmimet e druve variojnë të jenë të paqëndrueshme, me ftohjen e motit rritet edhe çmimi i sasisë së drurit. Dhe këtu më tepër ata që psojnë janë ata që banojnë në për apartamente banime, pasi në ata që banojnë në shtëpi private e kanë zgjidhur pothuajse këtë problem kënver, sepse furnizimi me dru zjarri për muajt e dimrit në Korçë është bërë traditë tashmë. Ata që kanë banesa private e sigurojnë lëndën ndërsore që në muajin korrik gushtë dhe kur çmimi është më ulë. Këtu probleme janë ata që kanë apartamente banimi edhe nuk kanë vënë se ku të mbajnë drut, kështu që detyrohen të blenë me nga çdo metër kub dru në muaj. Një familje korçare që ndrohet me dru zjarri i duhet mesatarisht 70.000 deri në 80.000 lekë të reja në vit për të përballuar këtë 6 muaj, që është një periudhë relativisht e gjatë, pra 6 muaj të ngrohesh me dru zjarri. Megjithatë, edhe për këtë vit pra po themi që alternativa më e mirë për të ngrohur në Korçë mbetet druri i zjarrit, pasi gjithë alternativat e tjera, kryesisht ato me kondicionere kështu, për familje me të ardhurat pakta është i papërballueshëm, pasi i tarifa mujore e një familje për të ngrohur me kondicioner vetë 12.000 deri në 15.000 lekë të reja në muaj. Ndërkohë që me dru zjarri është pothuajse gjysma e kësaj vlere që mund të paguajnë duke shfrytzuar edhe energjinë elektrike. Pra, u shkon më lirë nëse zgjedhin të ngrohen me zjarr. Por megjithatë, çfarë thon vet banorët? Këtë rritje a e përballojnë? A është kjo një rritje që i rëndon ata financiarisht? Është vështirë, por pa i rëndon. Le të dëgjojmë. I ndjekim. Neve drutë nuk na dalin. Këtu në Korçë kemi shtëpi private, duam 20 metra dru. Pa që të ngrohemi. Edhe nuk kemi. Për 6 muaj sa të duhet? 20 metra më duhet për 6 muaj. Sa lek zën këto 20? 20 metra bëhen sa? Me 60.000 lekë metrën e druve. E dru nuk na jep të sakta, po marrim ato me kubik, ai 10 kopaçe. Edhe ato zdalin. Na marrin 22.000 lekë, 25.000 lekë, 27. Na një na hedhin fare. Na e nga tri kopaqe ka ti tha hodhën për sipër, se në sipër ndot makinë. 70.000 janë metro janë. Sa kanë skeli deka? 70 metri? 70. Sa duhet në Korçë për të ngrohtë? Në Korçë duhet. 20 metra duhet, 20 metra. Në Korçë duhet 10-15 metro. Unë marë 18 kubik. E ndesë në orën 2, edhe në orën 8 e shuaj. Ka që djekun, 18 kubik me ga 25 logaritit të shi sa digjenë. Vjeti ishte më shtrenjtë, gjerë të ashti ka qenë me 22, me 23, me 20, po thamë që është shtrenjtuar gjende. Po të marrë shkondicioner, duhet paguash 100.000 në muajtë. Ne s'kemi kryqe, ne një pension me 150.000 jemi. E ndesh në orën 4 edhe fik në orën 5 edhe marron puna kaqështë. Roland, të revoltuar duke në gjithsesi qytetarët, thonë që e kanë pak të vështirë ta përballojnë, duke qenë se e mbajnë për disa orë. Gjithë problemi është për ato që janë për pensionistët dhe ata që janë me të ardhurat pakta. Por të thashë, përsëri, sa do të shtrenjta të jenë, mbetet alternativa tani për tani më e mirë për të ngrohur me dru, më e lirë do të them, se më e mirë nuk e di. Por që gjithsesi duhet të mbahet, duhet të ketë disa instrumenta, po themu, që duhet të mbahet në kontrol këtë çmimi i druve, se të këtu në muaj të në porë vjetorë. Pse rritet çmimi i druve në Korçë, me që se po flasim për Korçën në këto momente? Po tani, kemi parimin ekonomik, që me rritjen e ofertës të rritet çmimi, gjëja e parë. E dyta është një rajon që ka një dimër gjatë, dhe kështu që nevoja për dru mbetet prioritare. E treta, nuk ka alternativa tjera, se nëse këtu do të ishim alternativa me gaz, apo kështu që të pushton të lirë, detyrimisht që druri duhet dilë të jashloje në këto momente, pasi
me këto sasi të mëdha që digjen dru, mendo se çfarë mund të bëhet edhe me natyrën. Plus të që është një kosto që ju kushton shumë familjeve korçare. Korça vetë plotëson 20% të nevojave apo jo? Që do thot pjesa tjetër sigurohet në import? Po. Pjesa tjetër nga bashkitë të tjera. Për shembull, Kolonja ka shumë pyje nga bashkitë të tjera. Kolonja ka shumë pyje. Ndërkohë që nevojat për dru zjarrje me që në Ersek dhe në fshatat përreth nuk banojnë tepër se 5000 persona ka pra teprica dhe këto teprica shiten në tregun e lirë të Korçës. Po kështu një pjesë të konsiderueshme e përballon bashkia e Librazhdit. Pasi aty ka shumë pyje dhe këto. Mirë po këto nuk kontrolojnë dot çmimet nga bashkia e Korçës, aty futet pastaj çmimi tregut lirë, sa është nevoja, ky çmim dhe këtu që mendoj që në metri kub i druve, në muaj të nëntor dhjetor arrin deri në 7000 lekë të reja, do më të në 70000 lekë vjetra për një metr kub, kur nuk dalin nevojat në ato muaj ku temperatura vete këtu minus 20, një metrë kubë. Kështu që mbetet përsëri një gjë, një kosto shumë e madhe për ata që janë me të ardhurat pakta në qytetin e Korçës. Rolandu, në të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Korça. Ndërkohë ne do të vijojmë me të tjera zhvillime. Ish kryeministri Fatos Nanu i është nënshtruar dje një ndërhyrje tjetër kirurgjikale. Për t'i pastruar mushkrit, mjekët thonë për ABC News se operacioni ka rezultuar i suksesshëm, ndërkohë ish kryeministri Nano vijon trajtimin në spital dhe rikuperimi sipas mjekëve kërkon kohë. Megjithatë, aktualisht gjendja shëndetësore e Fatos Nanos është e qëndrueshme. Vitin e kaluar u arkëtua në buxhet mbi 6 miliardë lekë nga taksa e pronës që u pagua për 1.2 milion banesë. Synimi është që kjo vlerë të jetë akoma edhe më e madhe dhe kjo mund të arrijet në vitin 2026 kur banesat të nisin të taksohen mbi bazën e çmimit të tregut. Aplikimi i përllogaritjes së re për taksën e pronës u shty pasi bashkitë nuk kanë qenë gati si edhe për të zbutur efektet e tërmetit dhe të pandemisë. Taksimi i banesave në bazë të çmimit të tregu do të nisë zbatimi në 2026-ën. Duket se tashmë janë përmbushur kushtet për të zbatuar këtë reformë të taksimit të pasurive të paluajtshme, e cila ishte planifikuar të niste më herët. Në një raport, Ministria e Financave analizon se shkak për këtë shtyrje të reformës të taksimit të pronave ka qenë tërmeti, pandemia si dhe bashkit. Në raport, thuhet se njësit vendore nuk patën angazhimin e duhur në regjistrimin dhe përditësimin e të dhënave në sistem dhe për shkak të cilësisë së ulët të dhënave. Gjatë vitit të kaluar rezulton se janë faturuar rreth 1.2 milion banesa, një shifër kjo më e ulët se targeti i përcaktuar prej 1.3 milion shtëpi të përcaktuara nga financat. Në total, në vitin 2022, të ardhurat nga taksa e ndërtesave arritën në 6.1 miliard lekë. Ministria e Financave analizon se ka një ndërgjegjësim edhe të tatim paguesve për detyrimet e tyre. Qeveria tashmë ka miratuar vendimin ku janë ndryshuar të gjitha çmimet e referencave për banesat në vend, duke i përafruar ato me çmimet e tregut. Siç është paralajmëruar më herët, kjo do të ndikojë në rritjen e vlerës së taksës që paguhet për pasuritë e paluajtshme nga qytetarët dhe bizneset. Sipas formulës në fuqi, taksa e ndërtesës për familjarët është 0.05% e vlerës e apartamentit, ndërsa për bizneset 0.15%. Mirë, kemi ardhur në fund të Shqipëria sot, për më tepër unë juftoj të klikoni në webin tona, abcnews.al për të marrë atë informacionet e çdo zhvillimi, gjithashtu mund të na ndiqni edhe në valët e radios 105 FM. Në orën 12 në edicionin e mesditës është kolegja Eta Kasemi që ndroni me ABC.